Φρεγατίτε μπάντα τερορίστε. Δε τη χέδεσ νιγεβέν θέτερ, εσ νιάχτ η ρέντε κριμινάλ, η δνούσιμ, νε πρακτίκεν εμαρδένιεβε δερκομτάρε. Ταστί, νε ντουαν βέτεμ, του θέμι τη θίστουε Ιουγκοσλάβα. Μοσλούανι με ζιάρι. Σε πόφιδο η ζιάρι, δε τη δίγενη βέτενε τεχ. Παραφρικατνεύε, νε μπρόεμι. Δε δίμτε μπρόεμι. Δίμτε λουφτόιμι. Δε δίμτε φυτόιμι. Μισδόρμικ. Πορ νε σε δούαμ κτε ρούγ τε έρδ. Εμε πλότ τρεζίκε κεν δείχνει γιου, Ιουγκοσλάβ. Εν γίνατε, νε ράσε να εμπονώνει, εδε νε, δω του πρικίκεμι. Νέου θέμι ουχέισε Ιουγκοσλάβα. Το Μοσκόινον κάποιο ρούγ πακρυβίε. Εμεσούμε ρεζίκε περ το διβέντε τόνα. Περ Μπαλκάνιν, μούντετ εδε περ Ευρώπαν. Ιου πόπου της Σλάβα τη Ιούγκουτ είναι υπεργέγης. Σε λεγόνι Σέρμπο μπεδέντε, τεντέζιν ούρατ εζιάρι. Në vënd që ti bëni ata arsyshëm dhe ti detyroni të kthejnë rrugë, të kthejnë në fqinjësinë e mirë me Shqipërinë socialiste dhe me sjelljen normale e paqësore me shqiptarët që rojnë në Jugosllavi. Ne kemi bindjen se te popujt e tjerë slavë të jugut, përfshirë këtu edhe serbët, ka elemente përparimtare. Përveç rrugës së një kthese politike e qëndrimet nda Shqipërisë dhe Shqiptarve që rojnë në Jugosllavi, nuk ka rrugë tjetër zgjidhje. Ne do të vazhdojmë rrugën që saktoi Kongresi i 8 i Partisë Punës së Shqipërisë. Raportin kryesor të të cilit udhëheqësit Jugosllavë e lexuan së prafti. Propozime tona ishin sa të urta, aq edhe pajtuse, kurse rruga juaj është me shumë rrezike për Jugosllavinë, të cilën ne e duam të qëndrushme, kështu siç është. Ju nuk i merrni seriozisht fjalët tona, që janë shprehje e ndjenjave sinqerta të popullit shqiptar, por kjo është keq për ju. Bota do t'ju ngarkoj me përgjegjësi të rënda. Disa qeveri të vendeve të Evropës dhe shteteve të bashkuara të Amerikës po lozin me ndjenjat dhe me interesat tona. Ne u themi atyre se nuk mund të luhet si përpara me Shqipërinë dhe me interesat e saj. Si anë më kohët e kaluara, kur fatet e vendit tonë mund të mereshin letë në përkëmbë, dhe kur prekej e coptohet Shqipëria. Vëdhezri tanë shqiptarë që jetojnë në trojët e tyre në Jugosllavi. Sigur do herë, ne do të vazhdojmë të imbrojmë me gjitha forcat e zëmërs
Në të drejtat e tyre ju është njeh kushtetuta. Asnjë dyshim të mos ketë për këtë, si jugoslavët, ashtu dhe opinioni botëror. Kjo është e njohur nga e drejta ndërkombëtare. Dhe kështu veprohet nga të gjitha ato shtete që kanë minoritete jashtë. Në kongresin e 8 partisë së punës të Shqipërisë, ne e bëmë të qartë qëndrimin tonë nga Jugoslavisë. Dhe mbetemi të patundur në këtë qëndrim. Shkatrimi dhe shpërbërja Jugoslavisë nuk do të vinë kur nga ne. Ne jemi për stabilitetin e federatës. Por shovinistëve sërbëmëdhenjë Makedonas e Malazes, nga një vesh u hinë dhe nga një vesh u delë fjala jonë, pajtuse. Atyre u janë erësuar sytë nga shovinizmi dhe megalomania. Ku ne i bëmë thyrje arsyes dhe logikës, së shëndoshë, ata vazhduan terrorin. Më tegër, kundër shqiptarëve që jetojnë në tokat e tyre në Jugosllavi. Ata kanë hedhur në përburgje, me mira djem e cuca, heroike të Kosovës, të cilët i torturojnë barbarisht. Dhe u kanë ngritur 1000 epitete ofenduse. E u themi Jugoslave të lirojmë të gjithë të rinjtë nga burgjet. Se shqiptari nuk mund t'i duroj gjatë të tida shkelje, ki benderit të rinjve dhe të rejave ti, të drejtave tyre. Dhe mos e mbushin kupën, se përgjigja mund t'jetë me rreziket mëdha. Tërë Kosova dhe vise shqiptare një Gosavi janë vënë në një presion të egër shovinist ushtarak. Tash po zhvillohet në gjersi diferencimi. Këdo të thotë spionimi i shqiptarve nga shqiptare në favor të forcave të rësirës sërbe. Por Kosovarët nuk mund të apranojnë këtë rrugë të turpit. Masi kjo qënë në vëllavrasje, kurse sërbëmëdhejnë do të keshin, e do të përkojnë duart.